Kreu i degës së Partisë Demokratike në Durrës, Osman Safa, në një dalje të tij përpara mediave ka bërë prezent disa problematika për sa i përket sigurisë dhe rendit publik në qarkun e Durrësit. Me keqardhje, ndjehem i detyruar të dal sot para jush në kontaktin e parë për vitin 2015 në mediat për të bërë prezent disa problematika të shqetësuese për sa i përket rendit dhe sigurisë në qytetin e Durrësit. E kërkova këtë komunikim me ju të drejtë për drejtë, në mungesë të transparencës, me të cilën drejtoria policisë, e cila e ka detyrim ligjor, komunikimi me mediat dhe me qytetarët. Në zonën e plazhit, prej disa ditësh, për mos po thonë prej disa muajsh, ka patur ngjarje pafund, ku drejtoria policisë, apo zëdhënësia e shtypit dhe e medias, dhe ajo që mulon komunikim me publikun, nuk ka bërë prezent në mënyrë kategorike asë një ngjarje për çfarë ka ndodhur aty. Para disa kohësh, një qytetari të nderuar me profesion avokat, ju janë djegur dy makina në borën shtëpisë dhe nga policia nuk ka patur asë një njoftim. Në mënyrë flagrante, grabitet në mes të plazhit një ambient privat dhe nuk kemi asë një reagim nga policia. Mëtej në fjarën e ti, kreu i demokratëve të Durrësit, nisur nga kjo situatë e rënduar e rendit dhe sigurisë publike, u shpre. I drejtohem qytetarëve durrësak, duke i shprehur mirënjohjen dhe respektin dhe mbështetjen tonë maksimale, të cilët tek Partia Demokratike do të gjejnë një avokat për gjithçka, të ruajnë qetësinë, vetë kontrolin për balë kësaj situate. I bëjmë dije strukturët të policisë së shtetit. Qytetaria durrësake ka demonstruar kulturë, qetësi dhe qytetari në ngjarjet e vitit 97, jo pastaj jo sot në 2015. Jam i bindur që do gjej gjuhën, komunikimin dhe mirëkuptimin e qytetarëve durrësak për të mbështetur strukturat e policisë së shtetit. Kam parasysh gjithmonë ato struktura të cilat janë në shërbim edhe në funksion të ligjit dhe të qytetarit. Partia Demokratike dhe opinioni publik është i gatshëm.